Zot nuk është e hënë. Dhe me qënë se jemi në fazë festive, do thosha periudhë, po tashme nuk është periudhë, Blerina. Se periudhë është 3-4 ditë, po këto festa tona kanë filluar shkojnë nga 20 ditë. E ke vënë re që si na bashkohet Halloweeni me 28 nëntorin? Do me thënë, dje ishim me maska këshu vampirësht. Sot me maska partizanësht. Maska, po. Partizanësht edhe... Gjermanësht. Jo, jo. Blerina, e kisha për festet që mbanin dumbabaistët. Një çik për para pavarësisë. 10 figurat politikës së sotme, po të kishin jetuar në vitin e çlirimit. 1944. Po, çfarë rolesh do kishin? Çfarë rolesh do kishin luajtur dhe kush do ishin? Mm. Ta filloj unë. Jepi. Ulsi Manja. Sigurisht do kishte jetuar. Me tekst te ia. Se kështu ngjanse si ai ku mund të ulesh. Ky është si e quajnë te Ulsi Manjani? Jo, nuk është ky Ulsi Manjani, ky është jo. Ulsi, se Ulsi është vendi ku ti ulesh. Besoj. Po pse nuk vjen emri ti nga vendi ku ti ulesh? Jo. Ulës Manja do t'i ilustronte këpucët atij që bënte atentate, që unë besoj ka qenë vetëm mënyrë që të mund bëhej ministër i Enverit. Çfarë do të ishte Ilir Meta, do thuash ti? Ilir Meta do ishte ai që i bën karshillik Kongresit të Përmetit dhe që shkon për not në lumin e Vjosës, nuk e di, a do arrit të them seriozisht deri në fund. Elisa Spiropali do qëndiste pranë dritares për parë kush do fitonte luftën për të ditur me këtë do të bashkoj. Zemra. Erion Braçe do të nuk e imagjinonte dot Elisën duke qëndisur? E imagjinoj padyshim, ajo që po mendoja. Duke parë me syën ndërrimtar nga rruga. Më çove aq lart me fantazinë sa fillova të mendoj për gjithë ato vajzat 20 vjeçare të reja të Partisë Socialiste që tashmë kanë marrë le të themi flamurin e Spiropalit, të cilin e kanë qëndisur vetë. Aka Marigo dhe e shpalosin dhe e valvisin në rrjetet sociale për të divulguar të mirat e partisë. Janë të gjitha Spiropali wannabe, kështu që shumë shpejt lufta në PS do të bëhet shumë e ashpër në frontin femëror. Po ti lëmë njan kur ti vi dita do t'i flasim, çfarë mund të ishte Erion Braçe? Erion Braçe do të ishte ai që elmon qendë gjermanit për të liruar fushën ku luante me top. Tani po ngre pak stekën. Çfarë do të ishte Epik Rama? Po të jetonte në 1944, do të ishte ai njeriu që ecën në këmbë mbas kuajve të udhëheqjes, duke mbajtur pa e thënë njëri armë të udhëheqjes dhe duke u vetë lagosur disa herë nga pakujdesi. Po Niko Peleshe imagjinon dot? Si e imagjinon? Vetëm Nikon imagjinoi nga gjithë këta. Niko Peleshi do ishte duke dredhur mustaqen. Qi bie qitharos për të argëtuar partizanët e qetës së Vithkuqit. Ndërkohë që Gjermania është duke, po themi, duke i rrethuar me gjithë Vithkuq, por qeta, unë jam i bindur që qeta e Zotit Peleshit do të ishte një qetë e lumtur, dhe e qeshur dhe e gëzuar. Po të kishin mundësi për duajtur me top, si përën? Do shkonim të fusha e Erion Braçes. Pikërisht. Që ndërkohë do e kishte pastruar nga qendë e Gjermanit. Pik. Un kam një emër, Zoti S. Gjinushi, do t'ishte lart e poshtë duke bredhur dhe duke pretenduar si kur është Mustafa Gjinushi. Jo duke... jo duke krehur vetullat? Blina, në të kohë vetullat nuk krijeshin, dridheshin. Po, digje, gjithësësi. Pra njeru i dridhë të vetullat. Po, Lulzim Basha. Pse do e merë një dhe atë në luftë? Orë, me qëra fjalla nga është kë? Apo, qërën si ka. Çfarë do të ishte duke bërë Lulzim Basha në 44-ën? Do të ishte duke kënduar himnin e internacionales së radiostacionit pas çlirimit të Tiranës. Atë që ka. Himnet i qanë. E pa. Bora Muzhaqi do të ishte duke arnuar çorapet e partizanëve, por kam dyshime se nga pakujdesia do harronte gjilpërën. Duke sakatuar krejt çetën e Çermenikës. Çka do bënte që çlirimi të shtyhej me disa ditë ose disa javë ose disa muaj. Gjilpër, të cilën mund t'ia kish marr çefçetas presidenti Begaj, i cili do të ishte duke përgatitur llapa për partizanët. Thuhet llapa ose Blerina. Llapa. Lutem shumë, a kemi profesionalizëm këtu apo jo në fushën e llapas? Ashtu da. Të ishin 10 personazhe që u tentuam të dërgojmë në 1944 për të parë se çfarë do kishin bërë.
shumë gjëra që do donim t'i thonim, nuk i themi dot. E para se nuk është radio jon, dhe e dyta se kemi frikë se na fusin për kallëzim të rrem brenda në burg. Do të kemi një shkëputje të vogël që mund të jetë ose muzikore ose publicitare, pas të cilës do të rikthehemi me librin e Ismail Kadares, Mëngjeset në kafe. Nuk e pas ke prantuar, domethënë. Jo, do ta mbajmë edhe një dy javë.